Betejë me flakët në malin Shpirag jo vetëm që nuk ka përfunduar, por është rikthyer me intensitet të lartë. Vatrat e reja zjarri u aktivizuan në fshatin Bolan të Beratit. Forcat zjarrfikse të ndihmuara edhe nga ushtria kanë punuar gjatë gjithë natës edhe me mjete rrethanore për të vënë situatën në kontroll, pasi për shkak të erës së fortë, flakët kanë përfshirë hapësira të konsiderueshme. Mungesa e rrugës bëri të nevojshëm ndërhyrjen nga ajri me helikopter, e gjithashtu u përdorën pompa uji krahu dhe mjetet e tjera. Flakët kanë shkrumbuar rreth 100 rënj pemë frutore, si dhe 40 hektarë me shkurre. Fatmirësisht, nuk ka patur dëme në njerëz apo në banesa, ndërsa paraditën e kësaj dështune, situata duket tërësisht nën kontroll.